Mbi 100 familje në Darzez rrezikojnë nga epidemi të ndryshme. Prej më shumë se një muaj kanalizimet e ujërave të zeza janë bllokuar, çka ka bërë që ato të dalin në sipërfaqe, duke shkaktuar një erë shumë të rëndë për banorët. Ndërsa në disa vende si pasojë dëmtimit të tubacionit të ujit të pishëm, ujërat e bardha dhe të zeza bashkohen duke rrezikuar seriozisht shëndetin e banorëve. Rruga është ndotur, kam plas rrurat e zeza, janë bllokuar, nuk ndodhet vetëm kjo rrugë këtu. Kemi edhe disa shtëpi që ndotin në rrurat e zeza, e kemi kryer problemin në kryeplakun e fshatit. Nuk ka ardhur asnjë ta shikoj gjendjen apo ta bëra alarmante dhe të na japin ndihmën e duhur. Ne nëpër shtëpi tona nuk hapim dot as dyra dritare sepse ndihet tëra dhe kemi frikë mos është një epidemi, krijohet, kemi bërë problem për disfektim të paktën, por askush nuk na është përgjigjur. Banorët thonë se ja kanë shprehur këtë shqetësim edhe kryeplakut të fshatit, por deri tani asnjëri nuk ka bërë ndonjë veprim. Ata i bëjnë apel drejtuesve vendorë që të marrin masa para se të përhapet ndonjë epidemi.